Dikush ja u bën me dorë për më nalë, mos u nalë një kur. Ky djali quhej Nik dhe jeton të në Francë. Kjo ndodhi në një të mesnatës, kur ky djali ishte nga fshati duke u kthyer për në qytet. Duke vëzitur, ai sheh diçka. Ai sheh se një njeri nga larg po ja bën me dorë për më nalë. Dhe ky djali u kon një njeri shumë i mirë edhe po se ka nevojë dhe u ndal. Kur afrohet Arthur, ai personi i thot, a mundesh me më çu 1 kilometër më larg? Dhe ky siç është njeri i mirë i dha hajde hyp. Momenti kur ky djaloshi ishte duke vëzitur, ai shihte se ai person bonte disa gjeste pa lidhje. Kur ky ishte duke vëzit, ky e pa se ai personi nxorri një thik. Ai person me një zë shumë të vogël i tha se më ka mërzit jeta. Dhe ai person i tha, a mund ta ndalësh makinën se ka me tregu diçka jashtë? Ky djalë që e ka marrë ato makinë vetëm i karo pishmon pse e morr. Dhe momenti kur ai panjohuri del nga makina, ky ja shtyp gazet dhe zhduket me njërë nga aty.